Qytetarët e Kosovës pothuajse për çdo ditë sulmohen nga mesazhet e ndryshme dërguar nga lloj-lloj biznesi që operon në vend. E gjithë kjo nga zyrtarët të Agjencisë për mbrojtjen e të dhënave konsiderohet si shkelje ligjore e privatësisë. To e bëjnë operatorët ekonomik, të cilët synojnë të pushtojnë tregun e tyre, por ndeshja me ligjin, me dispozita ligjore, këtu është tek përdorimi i dhënave personale të qytetarëve, të cilat ata i sigurojnë në mënyrë paligjshme. Ata do të ishin në rregull me ne si qytetar, po të kishin marrë paraprakisht pëlqimin ton për të shfrytzuar dhënat tona personale, siç është numri i telefonit përmes cilë ata na kontaktojnë ose me thirrje ose me SMS për të arritur qëllimin e tyre komercial. Arifi tha se mbikëqyrësit të cilët veprojnë në kuadër të kësaj agjencie, këtë vit kanë shqiptuar 4 gjoba për kompani të cilat kanë përdorur të dhënat personale të qytetarëve pa pëlqimin e tyre. Agjencia ka 5 mbikëqyrës shtetror të mandatuar nga Kuvendi i Republikës Kosovës, të cilët në përputhje me planin e tyre vjetor zhvillojnë inspektime dhe kontrole tek operatorët e këta operatorë, të cilët për hir të korrektisë nuk dua t'i përmend me emër, janë gjobitur me shuma të konsiderueshme monetare. Zyrtarë të Agjencisë për mbrojtjen e të dhënave personale thanë se vetëdijësimi i qytetarëve rreth të drejtave të tyre mbi privatësinë është shumë i ulët dhe për këtë arsye ata kanë filluar fushat njëjavore për të informuar qytetarët lidhur me të drejtat mbi privatësinë dhe për të njoftuar se ku mund t'i paraqesin ankesat e tyre.